Pas 7 muajsh në rrugë, Ervin Salianji largohet politikës për pak dhe i përkushtohet pasionit të tij, publikon foto në veçantë. Deputeti i arshëm i kuvendit Ervin Salianji pas 7 muajsh politik ka vendosur t'i kushtojë pak kohë vetes, menjëherë pas mbylljes së zgjedhjeve në Partinë Demokratike që pasuan ato parlamentare. Ervin Salianji është rikthyer pasionit të tij ciklizmit. Me anë të një postimi në Facebook, ai ka postuar një foto ku tregon se është duke bërë ciklizëm në ajër të pastër. Pas 7 muajsh on road, shkruan Salianji.